Sa kemi lënë maksimum kote? Kjo më varet thash, varsisht nga ekspertët të cilët do ta vendosin këtë çështje. Atëherë vizioni jonë është që dokumentet e planifikimit jenë me një afat rekord. Ne fillimisht kemi të planifikuar që të vazhdojmë me procedurat e planit zhvillimor komunal, po ashtu edhe hartat zonale dhe planet e detajuara urbane, si dhe do të funksionojmë edhe në për sektor që edhe aty do të hartojmë edhe planet sektoriale. Do me thonë që këto janë dokumentet kryesore që udhëheqin zhvillimin e qytetit tonë dhe shtrirjen urbane. Do me thonë plani zhvillimor komunal dhe dokumentet tjera pasuse do të jenë orientim për ne se si do të shtrihet qyteti, që kjo padyshim që do të bëhet në bashkëpunim me ekspertët e fushave të caktuara dhe po ashtu me dëgjime publike me qytetarët dhe në bashkëpunim me Ministrinë e Mjedisit dhe Planifikimit Hapësinor. Këto janë dokumente që vendosin bazën strategjike dhe standardet e zhvillimit të qëndrueshëm, ndërsa zbatimi i projekteve konkrete përfshin ndërtimet e reja dhe riparimet e infrastrukturës ekzistuese që do të sjellë përmirësim real si në rrugë, ndriçim, transport, hapësira publike, ndërtime urbane dhe po ashtu kushtuar një rëndësi të veçantë, do t'ju kushtojmë një rëndësi më të veçantë këmbësorëve, ciklesëve, do me thonë infrastruktura e re që do të ndërtohet, do t'i ketë parasysh jo vetëm krimin e kushteve për mjetet motorike, por edhe për pjesëtarët tjerë të komunikacionit rrugor dhe një rëndësi e veçantë padyshim që do t'ju kushtohet edhe hapësirave gjelbruese në Ferizaj si dhe zonave industriale. Qëllimi ynë do me thonë është që të krijojmë një Ferizaj mirë të planifikuar. Gjemila, mund është lagje për lagje, me na tregu, nëse ti bosh kryetare, në cilën lagje so katë kime lagje marru? Faktikisht, si që thashtë dhe në fillim, kjo është çështje e ekspertëve, të cilët do të punojnë në këto dokumente bazë, që do të caktohet dhe me dëgjime publike me qytetarë. Po, ekspertët vendosin edhe bazum vizionin politik në kryetarit tashëm. Vizioni jotë politik, sa maksimumin kime leju në Ferizaj? Dije që në qytetin e Ferizajt jemi mbi 100.000 banor dhe faktikisht afërsisht 110.000 banor dhe në zonat e caktuara mund të lejohet edhe koeficienti 4 i ndërtimit. Mirë po marë për bazë këta, koeficienti 4 i ndërtimit edhe kjo... Kalzëm sa katë, se koeficienti mundet me interpretu që shdush ma vonë. Sa katë kemi leju maksimum? Kjo përpjestot mas ne me hapësirën që ofrohet. Dalojnë katët në rast se ndërtuesi ofron 10 ari tokë dhe nëse ofron 20 ari... Sa kemi lejon maksimum kote? Kjo më varet thash varsisht nga ekspertët të cilët do ta vendosin këtë çështje si dhe dëgjimet me qytetarë për... Cilat lagje? Në hapësira, do me thonë në qendër të qytetit është çështje tjetër, ndërsa në hapësirat në periferi të qytetit do të funksionohet në bazë qyshe thashtë edhe të ekspertët dhe ata do të vendosin më saktësisht bashkarisht me qytetarët, bashkëpunim me Ministrinë e Mjedisit dhe Planifikimit Hapësinor. Nuk e votojnë ekspert planin urban, e votojnë asambleja. Në fund është vendim politik, po du transparencë në planin e juj urban. Sa katë keni me leju në qendër? Sa katë maksimum? Si që thash, vizioni jonë është për të ndërtuar një planifikim të mirë urban bazuar në dokumente strategjike të cilat do t'jenë në një afat rekord. Po si jo mbo dokumentet, kështu që na nuk e dim që keni me bo. Janë çështje dhe vendimet të përbashkëta që do të vendosen me ekspert, me qytetar, me dëgjime buxhetore, me mirë. Sa lobojnë ndërtuesit mas nej? Ajo është çështje lobuzve, nuk është çështje ndërtuesve. Do me thonë jeni të hapur për lobuz, për që ata s'po do me thonë jo, nuk ka të bëjë që jemi të hapur, po është çështje që nuk vendoset personalisht nga një individ, është çështje që vendoset bashkarisht qoftë në dëgjime publike, qoftë nga ekspertët.